Jo, shumë mirë, bravo, do më thonë, s'ka fjallë, këtë kohën aktiv, super aktiv, Beka. Beka super aktiv. Beka shumë nice duket. Beka Berishës. Beka shumë nice duket edhe i ka ushtrimet shumë hardkore, shën storje të një shoqe, ushtrime një trajnere shoqe time, në Agnesën, edhe e kom pa shumë ushtran, po po mdoket që e ka lëndu dorën diçka e sa do të të ushtru, i urojmë shërim të shpejt, për ndryshe, perfekt, për moshën e ti, 10 e ka. Ama Beg Berisha nuk ushtron veç në sala fitnesi. Jo, jo, Beg Berisha ushtron edhe në natyrë edhe gjithkund tjetër. Kalojmë te fotoja tjetër. Blerta Adilio. I tjetër politikane aktive. Shoqja jam. Bravo. Bravo i koftë. Unë e kësaj me Blertën kena fillu. Ja do dokët shumë bukur. Fillimisht me ta kom fillu gjimin. Edhe këto e kum pas motiv për me vazhdu, ma ne i pak e nali, kjo vazhdova une. A, keni fillu bashk? Bashk kena fillu, okay. Me të njëtin trener, kërë më thirë, kërë me në gjesë, isha o zoti shola bjësë të shi, edhe nuk shumët kjeme në thirë, mu që zero kum pas motiv. Po shumë mirë është edhe të ushtru me pesha, mu më pëlqen edhe e ka motiv që çdo ditë, çdo vikend, kjo del hiking bon, vra bon, që unë që aty s'ka mujtë me gjithë vetën, arta vëdhe ka vikendin off, por Blerta... Blerta është, sa herë më ka thirë, më thëtë nura është atë kime dolë në gërmi, jo s'ka marrë halo që atë iniciativë du me flejtë. Bravo i koftë. Shumë mirë, bravo Blertas.